Është hera e parë në historinë e drejtësisë shqiptare kur një i zgjedhur thirret para drejtësisë për të dhënë llogari për mënyrën se si ka kryer detyrën për të cilën ishte zgjedhur. Padilla Rall ka mbërritur deri në dyert e gjykatës së lartë dhe kërkon të vijën para përgjegjësisë 8 kryeministra, të cilët kanë drejtuar vendin në periudhën postkomuniste. Padilla vjen nga një banor i qytetit të Durrësit, Nikoll Prenga, i cili ka kallëzuar krerët e qeverive shqiptare, duke përfshirë këtu edhe kryeministin aktual Edi Rama. Për Prengën, përgjegjësit kryesor për situatën e vështirë në të cilën është gjendur Shqipëria në këto vite janë ish kryeministrat Nano, Bufi, Meksi, Fino, Majko, Meta, Berisha dhe Edi Rama. Në fakt, kallëzimi është bërë që në vitin 2014 në prokurorinë e përgjithshme, organ ky që ka kompetenca për hetimin e zyrtarëve të lartë, por Padilla i kaloi më tej prokurorisë së Durrësit, e cila me 23 korrik të vitit 2014 pushoi hetimet për mos kompetencë të saj. Ndërkohë, me një vendim të qershorit të këtij viti, Gjykata e lartë vendosi të detyrojë prokurorinë e përgjithshme për nisjen e hetimeve për kallëzimin e bërë nga qytetari Nikoll Prenga. Në qershor të 2014 kam bërë një kallëzim penal pranë prokurorisë së përgjithshme për gjithë kryeministrat e Shqipërisë që janë 90-ta e deri në ditën e sotme. Për arsye se Shqipëria jo që nuk u zhvilluar, jo që nuk u përmirësuar, Shqipëria dhe demokracia për banimtarë e Shqipëri, por o rrenoj gjithka e pasuris poplit, pasuris komtare, me uzina, fabrike, kombinate e tjera tjera, që na vepra vadice, shkolla, spitale, objekte social-kulturore e tjera tjera, kultura një kombi, poplit, por u shatrodhe jeta njerëzore, me qindra bi e bijat Shqipëris, u kanë humur kockat detet dhe oqeanëve, në kërkim të një jetë. Pra Shqipëria në nëmë u rafërve. Duke parë se s'ka përmirësime, në konkluzion dalim, besoj si është një konkluzion i drejt, i arsyshëm, që të gjikojë drejtësia, që këta du të përgjigjen para ligjit. Gjithë kryeministë e Shqipërisë, sepse këta janë personat e besuar popullit, kanë votuar, kanë marrë votën e popullit. Atëherë këta s'kanë përmirësuar gjën, këta kanë abuzuar. Se po tit një bordin të zëkomtarë, një kryeministi përgjeshëm, a jep dërheqen, në që ose nuk ka forca që të mojë, ose merë detyrën edhe banë problem shkeljet që ka bërë, shatrimi që ka bërë kryeministi i parë, a u këndi, se këto zhjede banë për mërëse u ponë, ju për të shatrur ponën, na lomin lomë. Pritet që organi akuzës të njësë hetimin dhe krerëve të qeverive shqiptare që nga viti 1990 deri tani për mënyrën se si ata kanë qeverisur vendin që për qytetarin Prenga janë përgjegjësit e situatës së vështirë që ka kaluar Shqipëria në periudhën postkomuniste.